Mësimin për kontrolin e pajisjes së qytetarëve me kuponin tatimor nisi i parë. I shoqëruar nga drejtori i komunikimit Endri Fuga dhe drejtoresha e tatimeve Briseda Shehaj, kryeministri Edi Rama u ndal mëngjesin e së mërkurës në një nga baret e ish-bllokut për të zbatuar fjalën beso dhe kontrollo. Me të ardhur kafeja një sy i hodhi edhe kuponit. Si më i madhi nga mosha, por edhe nga pozicioni, kafeti pagoi vetë. Kreu i qeverisë që ka marrë përsi për vetë të koordinojë aksionin kundër informalitetit, tha se gjithë përpjekje për të përshkruar këtë operacion kundër të vegjëlve është një përpjekje sa ignorante, aq edhe iliqare ose të dyja bashkë. Nëse në Shqipëri sot po marrim një mesatare shumë të thjeshtë, pije 1 milion kafe dhe ujë, shë ujë në ditë. Dhe përmarim e qmim shumë mesatar në ullje, 1.000 lekë vjetra. E dini se sa është shuma që shkon në drejtin pa ditur në vënd se të shkoj në akën e shtetit për t'ju këthyër individit si qytetar në formën e investimeve dhe shërbime, është 61 milion dolar, vetëm nga kjo. Dhe ku shkojnë do 61 milion dolar, këto shkojnë në drejtin pa ditur, dhe janë evazioni i madh. Kërkesën për shtyrjen e orarit të punës në qendrën kombëtare të regjistrimit, kryeministri Rama duket se nuk e mirëpret. Ai thotë se bizneset duhet ta kishin marrë parasysh më parë detyrimin për të regjistruar. Qytetarët shërben me orë të zgjatura, po do kishte qenë më mirë që të regjistroheshin kombëtar, sepse nëse këtu kemi një lokal që shërben me kupon dhimor, familja që ka investuar për këtë biznes të vogël, bashkë me ata që janë punësuar në këtë biznes të vogël, ose në mos qoftë biznes të vogël, edhe biznes i madh, nuk i ka borxh askujt që ngjitur me të, tjetë dikush tjetër që bën garipin edhe përfiton duke shtrëmbruar konkurencën. Pas kontrollit, kryeministri Edi Rama u largua drejt kryeministrisë, për pristem lidhja radhës e qeverisë.